prej botës demokratike evropiane sa i përket masave sancioneve kundër Rusisë. Nënën tjetër e ka hidhëru edhe Putinin dhe nëse Evropa edhe duket se deri dikun po e toleron akoma pozitën e Vučićit në dy karrika, Rusia nuk po e toleron. Mos harrojmë natë kur është aprovuar deklarata nga kuvendi i Kombeve të Bashkuara që është gjykuar agresioni i Rusisë në Ukrainë, Serbia ka votuar për atë rezolucion që ka hedhruar Rusinë, është deklaruar se respekton integritetin territorial të Ukrainës, për shkak pretendimeve të veta ndaj Kosovës, ama kjo e ka hedhruar Putinin, dhe tash fundit para 2-3 ditëve po ashtu ka votuar për rezolutën me cilën gjykohet anektimi i pjesëve lindore të Ukrainës. Ashtu që Vučićit po i zatetet fundi i kësaj strategjisë apo taktikës nejtjes dy karrika dhe në çështjen e Kosovës pa tjetër ai duhet të shope. Me gjitha të zoti Vlasi, pra në këtë ko, po e qoni pra si një pozicion të mirë të Kosovës ka shi Serbis, por ka pra një plan franco-gjerman, si që edhe e përmendet, që me gjitha të pra nuk siguron njoje në ndërsel për çka dhe kishte nisur procesi dialogut. Une nuk e kum kuptu ashtu që nuk nën kupton njohjen. Njohja nuk është vetëm një akt formal, një deklarat me një fjali në të marveshtjen finale. Njohja faktike do të ndodhë me faktin si. Serbia më nuk ka pretendime teritoriale ndaj Kosovës dhe për nënshkruan marveshtje me Kosovën si shtet, shtet që ka integritetin, sovranitetin e vet, integritetin territorial, kufit e vet dhe strukturën e brendshme kushtetuese. Do më thonë Serbia me një Kosovë të tillë po bisedon dhe po nënshkruan marveshtje. E dyta, nëse nënshkruhet marveshtja finale nga aspekti i drejtës ndërkombëtare, të gjithë e dinë edhe Serbia mirë e dinë se marveshtje tilla mund shkruajnë vetëm dy shtete. Treta, Serbia duhet, kjo duhet tjetë edhe në marveshtjen finale, obligimi i Serbisë që nga kushtetuta e vetë ta hjek Kosovën, sepse Kosova që 23 vjetë është e lirë nga Serbia, që 14 vjetë është shteti pamvarun, i pranum nga ma shumë se 100 shtete në botë, dhe nëse mbetet,